rikthyer sërish për të ndalur tashmë tek zhvillimet politike në vendin tonë. Do të ikemi sertin dhe pas do të rikthehemi për të ftuar Ilen Radhës. Burimet e besueshme i kanë cilësuar zhvillimet e fundit në lidhje me dosjen me Gonigal si një nga momentet më të rënda dhe më delikate në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe SBA-s. Kjo dosje e cila përfshin lidhjet e ish-agjentit të FBI-s, Charles Gonigal, me zyrtar të lartë në Tiranë, shihet si një plagë e hapur për imazhin e vendit dhe si një pikë e errët në historinë politike të kryeministrit Rama. Në akt akuzën e ngritur nga drejtësia amerikane në faqen 7, përmendet një episod i datës 9 shtator 2017, i konsideruar si thelbi i implikimit politik. Sipas dokumenteve, Gonigali ka dërguar një miku të tij një fotografi ku shihej me kryeministrin Rama, ndërsa një tjetër miku të tij i shkruan se Rama po reformon drejtsinë në Shqipëri dhe kjo ofron shumë mundësi. Pikërisht ky fragment i analizuar nga ekspertë të çështjes, shihet si akuzë më e rëndë morale dhe politike ndaj kreut të qeverisë, pasi lë të kuptohet se reforma më e rëndësishme në vend është përdorur si terren për përfitime dhe lidhje të dyshimta me një prej zyrtarëve më të lartë të FBI-s në atë kohë. Hezimi i hapur në Shqipëri për lidhjen e Gonigal me politikën e biznesin shqiptar ka përfshirë disa emra të njohur, mes tyre Agronexha dhe Durian Duçka, të përmendur në dosjen amerikane. Burimet theksojnë se deri më tani janë marrë në pyetje disa persona, por procesi ka mbetur i cunguar, ndërkohë që institucionet shqiptare janë kritikuar për mungesë vullneti në zbardhjen e plotë të kësaj skeme. Problemi më i madh qëndron te fakti se njeriu që duhet të ishte në vijën e parë të betejës kundër korrupsionit, përfundoi vetë i përlyer në marrëveshje të dyshimta, që nuk është vetëm një njoll për Gonigalin, por edhe për qeverinë shqiptare që rezulton e lidhur me të, than burimet. Sipas tyre, pavarësisht se kryeministri Rama mund të mos përballet me një dëshkim ligjor në këtë fazë, pasojat morale dhe politike do të mbeten të pashlyeshme. Në diplomacinë amerikane lidhet e një kreu qeverie me një zyrtar të FBI-s implikuar në korrupsion shihet si një shkelje e rëndë etikës dhe besimit. Amerikanët nuk e falin kur këtë lloj afrimi të palishëm, edhe nëse nuk ka një penalizim të menjëhershëm juridik, njolla mbi imazhin e një lideri politik është e përhershme, shkruan burimet. Mirë, kemi lëkur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime të tjera kam të ftuar kolegun gazetar Ermal Peci. Ermal, përshëndes. Faleminderit që je me mua sot. Ermal, sa i përket këtyre zhvillimeve të fundit në lidhje me dosjen me Gonigal, a mund të themi se lidhjet e kryeministrit Rama me Gonigal mund të dëmtojnë seriozisht imazhin e Shqipërisë në sytë e vetë Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Po, fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Departamenti Amerikan i Shtetit e kanë bërë publike të paktën ekstraktin e dosjes, kjo tregon më shumë se çfarë ka ndodhur gjatë kohës kur kryeministri Edi Rama ka qenë në pushtet, se si ka përdorur çdo mekanizëm për të goditur opozitën, por në fakt kjo na tregon edhe një plagë të madhe. Na tregon një plagë të madhe që çfarë është bërë me demokracinë në Shqipëri. Duhet kuptojmë gjë në fakt. Në atë kohë kryetar i Partisë Demokratike ka qenë zoti Lulzim Basha. Dhe sot ironikisht, por ja u them unë, sot koha ka treguar që se si kryeministri Edi Rama ka përdorur një mekanizëm të gjithë shtetëror, por edhe ekonomik, për të goditur kreun e opozitës së asaj kohe që ishte zoti Basha. Ne në dosje kemi parë se si një prej sonave më të afërt të Ilir Metës, që është zoti Duçka, i cili jo vetëm ka bashkëpunuar me Gonigalin, por i ka mundsuar dhe takimin me kryeministrin, jo vetëm e ka mundsuar takimin me kryeministrin, por i ka dhënë dhe materiale me Gonigalit për të inskenuar dhe për të shpifur në atë kohë ndaj kryetarit Partisë Demokratike, zotit Basha. Sikur mos mjafton dhe vetëm kjo, Griselda, për teleshikuesit, ka pasur dhe një foto e cila ka qarkulluar në media që ka qenë Mark Rossini, që është edhe bashkëpunëtor biznesi i me Gonigalit dhe ka dalë në një prej restoranteve luksoze të Ilir Metës. Pra, panorama ka qenë që ndaj Partisë Demokratike nuk ka komplotuar vetëm Edi Rama, se aty del Edi Rama, por edhe fije që lidheshin me Ilir Metën kanë qenë pjesë në këtë pusësi që i është ngritur Partisë Demokratike. Kjo është panorama e parë. Panorama e dytë, tashmë, shikojmë që Partia Demokratike me krye zotin Berisha i është mbyllur goja. Për shkak se në dosje nuk flet asnjë fjalë, për dosja me Gonigal nuk flet asnjë fjalë që këta kanë komplotuar ndaj zotit Berisha për çështjen e non-gradës, pra ju e dini që gati 3 vite këtu është amplifikuar me të madhe që me Gonigal ka goditur zotin Berisha dhe jo zotin Basha, por dosja ekstrakti i FBI, ekstrakti i Departamentit të Drejtësisë na ka treguar që
aty jo vetëm që nuk flitet për zotin Berisha për çështjen e shpallës non grata, por nuk përmendet fare. Në këtë panoramë ne duhet kuptojmë situatën reale dhe absurdin që ka hyrë politika jonë dhe duhet kuptojmë pak më shumë se çfarë po ndodh dhe pse gënjejnë kaq shumë politikanët shqiptar. A kemi këtu Ermal një mungesë vullneti politik për të zbardhur të vërtetën dhe nga ana tjetër në rast të këtyre hetimeve a mund të ketë vërtet pasoja diplomatike afatgjata për Shqipërinë edhe në rast se vetë kryeministri Edi Rama pra nuk do të përballet me ndonjë dëshkim ligjor? Duhet kuptojmë vetëm një gjë. Për sa i përket anës politike, ne këtu kemi hyrë në një absurditet sepse para 3 vitesh, mos gaboj, vetë zoti Berisha ngriti një grup pune në Partinë Demokratike që ishte Mandi Aristani dhe që do hetonin, pra ky ishte komisioni Mandi Aristani, dhe që do hetonin paratë ruse të zotit Basha. Dhe në këtë absurditet, do me thënë që i gënjyen dhe demokratët për një gjë që nuk ekziston dhe ty tani sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta thonë Troç që nuk ka pasur kur para ruse në Partinë Demokratike. Po ta thonë Troç që zoti Rama dhe pse kryeministri vet ka komplotuar në atë kohë ndaj zotit Basha. Pra ka krijuar një mekanizëm shtetëror. Për sa i përket marrëdhënieve diplomatike, deri në këto momente ne kemi një fakt. Fakti është që me administratën Trump, kryeministri Rama nuk ka akoma marrëdhënie. Pra ky është në sensin e marrëdhënies sepse kemi parë që zoti Trump ka dërguar një letër presidentit shtetit shqiptar, ka takuar Vjosa Osmanin, ndërsa me kryeministrin Rama akoma nuk ka një shtrëngim duarsh. Unë nuk dua të hedh fat se çfarë do të thotë kjo, por po them fakti real sot është kjo. Në anën tjetër, ajo që unë dua të përcaktoj lidhet me faktin që kjo më shumë se një marrëdhënie diplomatike, kjo është a do ngrej pak një hetim, sepse edhe çështja me Gonigal po hetohet nga SPAK edhe në Shqipëri. Pra duhet ta kuptojmë sensin që atë do të ketë fuqi SPAK të reagojë. Në optikën time nuk ka ndodhur ndonjëherë në 35 vite apo edhe në historinë politike që sa herë ka pasur kryeministra në detyrë të jenë marrë në hetim. Gjithmonë pasi ka rënë nga karrika e tyre e pushtetit, atëherë ka filluar rënja e tyre. Modeli politik shqiptar ka treguar që këta të cilët e kanë drejtuar vendin për 35 vite, Ilir Meta sot e ke pas sekurave. Ndaj zotit Berisha është një hetim dhe ky tregues në Shqipëri mund tregojë që edhe kryeministri Rama mund të ketë njëjtin fund. Por kjo kur të bie nga karrika, për sa kohë është në karrige, e shikoj të pamundur. Kështu që në këtë pjesë, për sa i përket marrëdhënieve diplomatike, do të ishte pak një çështje gati shumë e rëndësishme për të folur që a do ketë prishje marrëdhënie diplomatike për këtë. Fakti që ka lënë njollë është që tashmë me Gonigal është dënuar dhe fakti është që tashmë ne kemi parë që duke tentuar të prishi punë kryetarit të opozitës së asaj kohe, zotit Basha, kryeministri Rama i ka prishur punë vetes dhe ka futur duart në punën e një shteti tjetër. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në dy gjëra nuk të falin nga konteksti historik. Të prekësh dollarin dhe të prekësh institucionet e drejtësisë. Zoti Rama tentoi të preki institucionet e drejtësisë dhe të sigurisë. Ermal, kur figura kryesore pra politike e vendin ton, ku është vetë kryeministri Edi Rama, lidhet me një zyrtar të FBI-t, pra të përfshirë në këtë skandal që ne po flasim, si duhet të reagojë ndërkaq vetë partnerët ndërkombëtar, por edhe opinioni publik? Partnerët ndërkombëtarë kanë dhënë mesazhin, për sa kohë ata kanë publikuar ekstraktin, shko, Gisela, këtu është bërë një çmenduri mediatike, është bërë një kakofoni mediatike, gati të jemi sinqert, ndonjëherë edhe bezdisem faktit që do duhet të përgënjeshtrojmë kaq shumë budalliqe që thuhen në media. Para disa kohësh, po të shikosh gjithë analistët nëpër media thoshin që dosja me Gonigal është arshivuar, nuk ka për të bërë kur publike, më dëgjoni mua, ja u them unë me siguri, kemi informacionet tona. U bë publik ekstrakti, askush nuk ban përgjegjësi për mashtrimet që thonë. Se tani mua më vjen zonë, nëse dal para opinionit publik dhe flas për siguri, për disa dosja apo flas për disa
çështja atëherë dhe unë duhet kemi një përgjegjësi, se nuk është një deduksion politik që do fitoj ky dhe ti beson, por është një analizë e mirëfillt politike. Sot ne shikojmë që kjo gjë ka rënë. Opinioni publik duhet të jemi realistë që opinioni publik duke mos parë shpresë tek opozita, nuk ngrihet dhe nuk e shqetësojnë më këto gjëra. Jeta është bërë dinamike dhe njerëzit i shqetësojnë si do sigurojnë të ardhurat për familjen e tyre, për fëmijët e tyre, dhe nuk kemi ne akoma një vend që kemi një kulturë të fortë reagimi. Edhe ne kemi parë edhe protestat e studentëve, reaguan, hyn kërcënimet, hyri lodhja, dikush u blet, dikush u shit. Pra duhet kuptojmë që në historinë tonë sociale, ne nuk kemi nerv reagimi siç ka bota perëndimore. Bota perëndimore ka kaluar nëpërmjet shumë sfidash. Ne akoma nuk e kemi kaluar. Duhet jemi realistë kur flasim me qytetarët. Ne akoma jemi një shoqëri që fatkeqësisht mbijetojmë, nuk jetojmë. Dhe në këtë panoramë, duke qenë ti je në nivele mbijetese, nuk mund të kesh një nerv reagimi, sepse secili prej tyre askush nuk do ta humbi punën, sidomos me rritjen e çmimeve dhe me situatën që është bërë në Shqipëri, kështu që është e kuptueshme që qytetarët presin që institucioni i drejtësisë t'ju japi një shkëndi dhe më pas besojnë nëse ata do shikojnë që këtu ka institucione të forta drejtësisë, ata do reagojnë. Në këtë situatë shikoj të vështirë. E qartë, mirë, Ermal, për të ndalur ndërkaq dhe tek reagimi i Departamentit Amerikan të Shtetit pas vizitës në SBA të drejtuesit të SPAK, Altin Dumani, i cili u takua me zyrtarin e lartë të Departamentit për çështje europiane dhe euroaziatike. Si e ke parë këtë vizitë? Është një vizitë e cila hyn në kuadrin e luftës që po bëhet kundër korrupsionit, hyn një vizitë e cila jep mesazhe të qarta edhe për aktorët politik. Ju rikujtoj që zoti Rama thoshte ja tani që ikën amerikanët, kush do ta mbrojë zotin Dumani, por ja që tregohet që amerikanët nuk kanë ikur. Në anën tjetër kishim narrativën e zotit Berisha që thoshte administrata Trump ja ka mbyllur derën amerikanëve, SPAK-u do shkrihet dhe nuk ka asnjë interes. Ajo që ndodhi me zotin Dumani është një takim i nivelet të larta në Departamentin Amerikan të Shtetit, është një vizitë zyrtare, duke i dhënë mesazh të qartë politikës shqiptare dhe shqiptarëve që aktori jon kryesor në këto negociata është drejtësia. Ne nuk kemi aktor politikë. Kemi vetëm institucionin. Nga ana tjetër, nëse vetë SPAK-u pra dështon në hetimet e mëdha të korrupsionit, a mund ta themi se do të humbas ndërkaq legitimitetin e mbështetjes amerikane? Shko, neve dhe sot në fakt biseda presim që SPAK-u të veprojë akoma më shumë. Ne edhe sot edhe unë që jam njëri që e dua drejtësinë, se s'dua të bëj këto patetizma që unë kam mbështet SPAK-un, se nuk se ju bëj njeriu të vonë se mbështeta unë apo 100 gazetar tjerë. Ajo është çështje ndjesie. Por që dua këtë vend të ketë drejtësi. Fakti që ne shikojmë që ka një përgjumje të SPAK-ut që pas arrestimit të Veliaj dhe ka një epërsi politike, themi, partit politike për ta sulmuar që këtu na lë shije të keqe. Ne duam dhe ne dim shumë mirë që grupet kriminale që ka qenë dhe fokusi i takimin, të paktën sipas Skajën Kroçat, ne i kemi parë që kanë qenë të lidhur me politikën në Shqipëri. Kemi parë rastin e Durrësit, kemi parë rastin e Shkodrës, kemi pas rastin e Lezhës dhe një sër qytetesh tjera ku kemi parë që grupet kriminale me Partinë Socialiste ishin gati të lidhur zinxhir. Dhe mendonin do nxjerrim këtë deputet, do fusim këtë deputet. Në këtë panoram, ajo që ne presim është që SPAK-u të veprojë si majtas dhe djathtas. Kushto që ka bërë dhe ka shkelur ligjin e shtetit shqiptar, kushto që ka abuzuar me besimin e shqiptarëve, tashmë pas 35 viteve duhet t'japi llogari para drejtësisë. A do duhet SPAK-u të veproj? Unë besoj që po. Nëse nuk vepron, do t'jetë një goditje e madhe e shpresës që kanë shqiptarët, sepse siç e dini sondazhe, SPAK-u është gati 70%, 80% që shqiptarët e mbështesin. Kështu që do t'jetë përsëri një grusht i fortë dhe besoj që këtu pastaj pas kësaj gjëje që edhe SPAK-u nuk do arrit dot të triumfoj, po ta marrim hipotetikisht, atëherë unë besoj që këtu do të luzoj korrupsioni në masë ekstreme dhe shqiptarët do ta humbin çdo gjë dhe do bëhen fiksi shprehje Ramës KÇK
dhe gjithë kështu do të sutet. Mirë, Ermal, për të ndalur ndërkaq tek një tjetër çështje e rëndësishme sa i përket dhe riformatimit të qeverisë, a të duket vërtet si një rifreskim real i Partisë Socialiste apo është thjesht një riciklim i figurave të njohura tashmë? Unë mendoj që do të jetë një ekip apo do të jetë një qeveri me një kokë. Koka është Edi Rama, e ka thënë vetë ai, ne vërtet jemi 83. Në informacionet e mia askush prej tyre nuk di dhe janë e ethe se çfarë do ndodhi. Nuk ka rëndësi Grisela kush do të jetë ministri, rëndësi ka çfarë reformash do bëjnë. Na do kem fuqi të bëjnë reforma. Unë nuk pres ndonjë gjë nga qeveria Rama 4, për sa kohë nuk kam parë në këto të Rama 1, Rama 2 dhe Rama 3 ndonjë ndryshim të madh, nuk është se pres tani që në Rama 4 të bëhet nami. Kështu që për mua do të jenë thjesht ndryshime dhe luftë klanësh brenda Partisë Socialiste, pavarësisht se ata duan ta shesin sikur është një rifreskim. Në fakt, kupola e vjetër dhe klanet e vjetra brenda Partisë Socialiste janë pas perdeve, do vendosin emra të rinj apo figura të reja apo papic, kuplla, dhe do jetë përsëri kryeministri Rama që do e drejtojë. Kundërshtari real sot, edhe ta them me bindje, në atmosferën shqiptare, Partia Socialiste ka spak. Nuk ka as Partinë Demokratike, se Partia Demokratike është në një kaos të vetën dhe nuk kërkon të reflektojë, nuk kërkon, po mbyllet ai bunkeri vetë dhe duke qëndruar në bunker, ata do krijojnë armiq imagjinar me se s'bën. Kundërshtarin e vetëm ka spakun. Problemet e qeverisë Rama janë korrupsioni, që është shumë i lartë. Në fakt, nuk do ndonjëherë siç ka ndodhur këto vite, arsimi dobët, mungesa e reformave, fondet e bujqësisë, pra ka një sër probleme që lidhen drejt për drejt me kreun e qeverisë, edhe me ata të cilët janë zgjatime e tij. Ermal, është përfolur ndërkaq edhe largimi i Delina Ibrahimajt nga Ministria e Financave. A mund të jetë kjo vërtet për shkak të performancës apo ka arsye të tjera politike? Besoj që nuk përbën ndonjë rëndësi të madhe se ikën Delina Ibrahimaj, se qëndron. Nuk ka ndonjë peshë politike, në optikën time mund të kishte ikur dhe më përpara, pasi bashkëshorti i saj është përfshirë mos gaboj në disa skandale që para 2 vitesh, por kjo nuk përbën ndonjë rëndësi sepse aty nuk ka një performancë. Se ke disim kujtohet kjo performancë si drejtorat që shkarkuan, që pa pasur një rezume apo një përmbledhje të punës tyre, u zgjua ai dhe tha do të shkarkohen. Kështu që për sa kohë nuk bëj një rezume te drejtorat apo te administrata, nuk mund të ketë një rezume tek niveli politik. Thjesht nëse ajo ikën se Edi Rama nuk e beson më, nuk e shikon më si të nevojshme në qeverinë e vet dhe mendoj që e ka mbyll ciklin e vet. Janë disa elementë aty Grisela të cilët fati i ka lidhur me Edi Ramën dhe janë disa elementë të cilët politikisht ka marrë më shumë se të shijapin. Kështu që duhet kuptojmë që ata njerëz janë borxhlinda Edi Ramës sepse nuk kanë asnjë arritje në vokacionin publik, nuk kanë bërë betejat e tyre politike, por janë aty sepse kryeministri Rama ka dashur. Dhe në këtë panoramë nuk ka performancë apo të themi një analizë të detajuar. E qartë, mirë, Ermal, për të mbyllur këtë çështje dhe më pas për të kaluar te një tjetër çështje, çfarë vendimi pritet të marrë ndërkaq edhe grupi parlamentar i Partisë Socialiste sa i përket Arben Ahmetajt? Arben Ahmetaj ka marrë vendimin e vet. Kështu që nuk ka Arben Ahmetaj ka ikur, është larguar, nuk ka pse të marrë më një vendim Partia Socialiste, nuk ka pse të japi një ide apo të japi një përmbledhje, ai tashmë është në arrati, është në kërkim nga spaku, vetë kryeministri Rama është distancuar, Partia Socialiste është distancuar po ashtu nga Arben Ahmetaj, thjesht të vetme gjë që unë shikoj interesant në këtë telenovela Ahmetaj Rama është që kush do të jetë intervista e radhës dhe çfarë mund të thotë apo çfarë mesazhi simbolik dhe të koduar do përcjelli për kryeministrin Rama. Nuk besoj që do mbajnë ndonjë gjë dhe s'ka qa qëndrimin baras pësaj as një sepse i kanë lartë duart me kohë. Mirë, Ermal, për ta mbyllur me pyetjen e fundit se i përket çështjes tjetër, atentatit që ka ndodhur ditën e djeshme në Shkodër, sipas informacioneve të tuaja, a ka pasur vërtet paralajmërime apo konflikte të tjera të njohura më parë që mund të sjellnin këtë atentat dhe sa të rrezikuar janë sot qytetarët e Shkodrës dhe jo vetëm mbas këtyre ngjerjeve që po ndodhin? Unë mund të them në një deduksion të ngjarjeve, për shkak se nuk është se kam
informacione realiste të çfarë ndodh në Shkodër në të dhënë, di ato informacione që më duhen politikisht ose në anë se çfarë ndodh politikisht, por jo çfarë ndodh botën e krimit, por ja u them me bindje që fakti që ngjarja ka ndodhur në një perimetër sigurie ku është bashkia e Shkodrës dhe më afër qëndron përsëri një shkollë, tregon që shteti ka fjetur gjumë dhe shteti do duhet i monitoroj sepse aty janë dy grupet cilat po përplasen, ka disa viktima që ka ndodhur këto vite dhe ngjarja e Shkodrës pak është e dhimbshme për vetëm arsye që policia e shtetit, një qytet si Djep Kulture që mbahet Shkodra, ka marrë një imazh të frikshëm, ka marrë një imazh ku lajnë e sapet si grupet mafioze lajnë e sapet me njëra tjetrën dhe e gjithë kjo vello të bukur që ka Shkodra tashma i ka rënë një vello krimi dhe kjo është një vello e zezë dhe kjo është e dhimbshme. Dhe problemi tjetër qëndron nga ana e zakonit që aty ekziston dhe akmarrja dhe këto janë plagë cilat o zgjasin dhe nuk e di dhe uroj që shteti apo grupet pajtuese, edhe pse më duket e vështirë me grupet pajtuese, po shteti të marrë masa që t'i parandalojë, minimalisht të parandalojë. Por kjo ngjarje është mjaft tragjike për qytetin e Shkodrës. E qartë. Mirë, Ermal, të falenderoj shumë për gjithë informacionet dhe që ishe me mua sot. Kënaqësi. Faleminderit shumë, kënaqësia është e imja. Mirë, ishim me kolegun Ermal Peci, do të mbyllim këtu për ditën e sotme, unë dalëm tek tre tema të rëndësishme, folëm për gjeopolitikën Ukrainën dhe paralajmërimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës ndaj Rusisë se i përket sanksioneve ekonomike, e cila mund të pësojë ndërkaq edhe një kolaps ekonomik. Folëm më tej edhe për marrëveshjen në lindjen e mesme dhe ndërkaq mbyllëm me zhvillimet politike në vendin ton, por edhe ngjarjen e dieshme që ka ndodhur në Shkodër. Bashkë ditën e sotme e mbyllim këtu dhe shihemi sërish ditën e shtunë.